Të jeti bindur se nuk hakmerret njeriu për veten e tij, veçse ka për të ndier një farë mërzitjeje dhe dëshpërimi në vetvete, ndryshe nga ai që fal dhe bën pajtim, të cilit Allahu i dhuron krenari, ashtu siç na ka lajmëruar në lidhje me këtë i sinqerti, i cili flet veçse të vërtetën, Muhamedi, paqja qoftë mbi të, i cili thot: Ati njeriu që tregohet zemërgjerë dhe fal, Allahu ja shton edhe më tepër krenarinë dhe dinjitetin. Transmeton Muslimi në Sahihun e tij me numër 2588. Krenaria e arritur prej zemërgjerësisë dhe faljes është shumë më e lavdëruar dhe frytëdhënëse sesa krenaria që arrihet prej hakmarrjes dhe ndëshkimit. Të hakmerresh është krenari në dukje, por lë gjurmë të dobësisë dhe nënçmimit në zemër. Ndërsa të falësh, kur i ke të gjitha mundësitë për tu hakmarr, fillimisht mund të ngjajë si dobësi dhe përulje. Mirë po në të vërtetë, ajo është kulmi i krenarisë. Është një krenari e dukshme që buron nga zemra. Ndër motivet më të efektshme që e ndihmojnë njeriu të jetë i durueshëm kundrejt shqetësimeve dhe dëmeve që i shkaktojnë të tjerët, është që të sjellë ndërmend faktin se shpërblimi është në varësi të veprës. Të mos harrojë njeriu se edhe ai vetë është mëkatar dhe gabimtar, e nëse ai u afal njerëzve gabimin, ka për të qenë më i denjë që të meritojë faljen dhe mëshirën e mëkatfalësit të gjithëmëshirshëm, Allahu të madhëruar. Nëse njeriu tregohet i mëshirshëm me të tjerët dhe u afal gabimin, edhe Allahu i madhëruar do të jetë i mëshirshëm me të dhe do t'ia fal gabimet dhe mëkatet. Allahu i madhëruar thot: A mund të jetë shpërblimi i veprës së mirë diçka tjetër përveç së mirës? Er-Rahman, ajeti 60. Kështu pra, sa herë që vetja të nxit për t'ju hakëryer dikujt që ka gabuar kundrejt teje, sill ndërmend faktin se edhe ti je gjunaqtar. Fali njerëzit, mëshiroj ata që të meritosh faljen dhe mëshirën e Allahut. Cilido që sjell ndërmend këtë fakt, e ka shumë më të lehtë të tregohet i durueshëm dhe falës me ata që kanë gabuar kundrejt tij. E sikur njeriu i logjikshëm të sillte ndërmend vetëm këtë fakt, do t'i mjaftonte.